Jeta jama as dias vet met kazov chokon. Sayon kon sik shom yerim kon. Pak pak po mechato pak yung inak noch. Amo pesu martova etamas che tri vjet un vis poshtem a poshtem yem shku. Albina, emri i vërtetit së cilës është i njohur për redaksin dhe është ndryshuar për shkaqe sigurie, u rrit në një familje 13 antarshe. Jetën si vajze e kaloi me vështirësi financiare në familje, por ditë më të rënda po e prisnin pas martesës. Pak kohë pas u martua, Albina ngeli shtatzën për herë të parë, një shtatzëni që thot ta ketë kaluar me shumë vështirësi për shkak të keshtrajtimit fizik nga bashkëshorti. Kër o bohën pramja, ka 2 ora natës ku më pas gjak dhirdje. Derin saba, kër o bohë saba, i kum thonë ati, i kum thonë, apo më qënë të mjeku se nuk jam mirë, edhe kom gjak dhirdje, më ka thonë ju. Gjithë shka do që të bohën ju. Një nga momentet më të vështira gjatë jetës me të, thot Albina, ishte dita kur bashkëshorti e rrahu deri në Alivanosje. Kara, me shka ka mujtë. Me shka ka mujtë. Mas mëramti më kara me shtabë. Shtabë, thupër. Sa që jëm Alivanos. Ma në pranit të kunatës. Im kara të fiktë. Edhe nuk kom ditë ma për sen, hiq, dhejnë me njës. Krahas dhunës fizike, Albina thot se bashkëshorti i saj ka ushtruar vazhdimisht dhunë seksuale mbi të. Ju që është me kry madhonin edhe me dalë. Tjetër sen si u kërë interesu. A kom lëndime, a kom shpirt neshta, fizikeshta, psikikeshta, si u kërë interesu. Lindja vajzës soli probleme të reja. Qika si zakonisht nuk i donë, ka që veç djemë. Qika si djali njajtë është, për ata që dinë. Për mu, qika është ma e vleshme si sa djali. Për mu o fjallë. Po të shka me po fati. I shka i tjilë dhe. Albina jetoj duke mbajtur peshën e përjetimeve të saj vetëm mbi supe të veta për rreth 3 vjet. Kur ajo vendosi të largohej nga shtëpia e bashkëshortit, nuk gjeti shtëpinë e vjetër ku jetonte si vajzë, me që vlezrit i thanë se aty nuk ka më vend për të. Hajtë se bëhat mirë. Hajtë se bëhat mirë, hajtë se bëhat mirë, kur parë se so ka bëhat mirë, edhe vendosa. Edhe nuk thejna ma kur për jetë. Shka do që të bëhat, nuk o më këthymo në atë venë. Shtirë gjoma, shtirë njetë, tana, veç, kur ma rejke qikën. Flakë o konë për mu. Pa shkollim të lartë, pa një profesion, a një punë, me fëmi të vegjël për të përkujdesur, zgjidhja e vetme për të ishte vendosja në 10 shtëpite sigurta të licencuara në Kosovë, për qëndrim të përkohshëm të grave që përjetojnë dhunë në familje. Saki Bedoli nga shtëpia e sigurt e Gjakovës i tha zërit të Amerikës se së fundmi është rritur për rreth 30% numri i grave që kërkojnë strehë. Numri i rasteve u rrit nga se pandemia, do me thonë, ishë një ndër faktor që e rriti, sepse ato kanë përjetu dhunën edhe pa pandemi, por tashti u shtu numri për shkak se vështërsit u kriju në familje, në është ta bashkëshorti ka me të papun, por ai që është mësu me ushtru kontrol, dhe më thonë, veç shka ka shtu dozën në pandemi. Por ndryshe, në qëfë se ajo vendosë që të qëndrojnë një ambjent dhunqëm, ajo dhe të kryoj dhunus tri. Se përvoja jo nga ka bërë që kemi pas non, e cila e ka pësu njëherë dhunën nga bashkëshorti, pastaj e ka pësu nga djali saj. Janë, do më thonë, ai duke u rritur në një ambient të tillë, është bërë edhe vetë dhunus. Edi Gusia, nga zyra për barazi gjinore në kuadër të qeverisë së Kosovës, thotë se shkala e rritjes së dhunës në familje në Kosovë është shumë shqetësuese. Fakti është më shqetësues, sepse gjitha të dhënat
për gratë të cilat janë vra në Kosovë, bashkëshorti ka qenë dorasi. Do thot, aty ku gruja duhet të ndjetë në shtëpinë e saj, në familjen e saj, ku duhet të ndjetë më e sigurta, me të dhëna tona, po delë se ajo është më e pasigurta dhe më e pambrojtura. Ajo thot se kuadri ligjor i vendit është shumë i përparuar, por vazhdon mungesa e zbatimit të tij. Sipas të dhënave nga policia e Kosovës, në vitin 2020 janë regjistruar 2069 raste të dhunës në familje, ku shumica prej tyre apo 1362 janë raste të dhunës ndaj gruas. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.